Ledri Vula dhe Sara Hoxha akoma po diskutohen për jetën e tyre private. Pas shumë çështjeve, para disa ditësh u konfirmua lajmi se dyshe janë ndarë. Ndërkohë, Ledri Vula vendosi që më në fund ta thyej heshtin duke reaguar. Artisti e zgjodhi një mënyrë tjetër që të flasë përmes vargjeve thëmbuese në prurjen e re të titulluar Paranormal, një projekt që u prit mjaftë nga fansat. Reperi thuhet se u nda nga Sara dhe kjo e fundit u larguan nga Kosova dhe me vete mori vajzën e tyre, Poem Blue. Po përflitet nga burimet të sigurta se krisa në marrëdhënien e tyre erdhi që në momentin kur Ledri i komentoi Dafina Zeqirit në postimin e saj në Instagram, duke bërë kështu që të flitet për një rikthim mes tyre dhe njeriu tepërt i binte që të ishte Sara Hoxha.